Teleshikues të dashur, përshëndetje dhe mirë se po takohemi bashkë në sezonën e re të gjurmët. Program ky në përcilin do të gjurmojmë për emra të ndryshëm, personalitete nga fusha të ndryshme, të cilët me veprimtarinë e tyre kanë arritur për të lënë gjurmë. Unë kam një personalitet profilin e të cilit do e ndajmë me ju bashkë. Në një moshë shumë të re dhe shumë pasion, Albert Leka themelon Art Design Metal Construction në Athinë së bashku me shokët dhe kolegët e tij, duke formuar një ekip teknikësh të rinj me shpirt të lartë dhe me një qëndrim. Përfundo punën. ADMC, si një partner ndërtimi i besueshëm me një nivel të lartë kujdesi dhe vëmendje ndaj cilësisë, me një qëndrim të orientuar drejt buxhetit dhe arritjeve. E themeluar në Greqi, në 2004, ADMC është rritur për të bërë një partner i besueshëm ndërtimi për liderët global në industri në mbar botën. ADMC është e specializuar në projekte komplekse dhe prestigjioze të ndërtimit dhe infrastrukturës. Portofoli përfshin projekte ikonike historike nga hekurudhat, stacionet e metros, stadiumet, aeroportet, autostradat dhe punimet e ndërtimit. ADMC ofron shërbime ndërtimi dhe inxhinierie civile, arkitekturë dhe dizajn, zhvillim të pasurive të paluhajtshme, burime njerëzore dhe konsulencë për një gamë të gjerë klientësh të sektorit privat dhe publik në të gjithë Evropën, Lindjen e Mesme, SBA dhe Azin Juglindore, paqësorin. Pas më shumë se një dekade dhe me mbi 1500 punonjës teknik, shumë të aftë dhe profesionist në badh, ADMC ka transformuar vizionet dhe idet në sfidat e përditshme me një qëndrim mund të bëj, duke ofruar dhe projekte më komplekse në kohë dhe brenda buxhetit, duke ruajtur sigurinë para të gjithve. Kush është Albert Leka? Si ka nisur rrugtimi i tij? Si fillim do doja thjesht përshëndetje të gjitha dhjetarët, përshëndetje të gjithë shqiptarët gjithandaj ku ndodhen. Quhem Albert Leka, i lindur në Librazhë, në fshatin e Librazhit në Dritaj. Jam i emigruar në Greqi. Pas disa viteve punë dhe përpjekje, filluam punën e parë në Steel Fabrication, në fabrikë ndërtesash metale. Mbas kësaj rrugë të vështirë, filluam të shikojmë qik më gjerë, fillojnë dhe shteti grek të lejoj shqiptarët dhe të mirë presi, filluan procesi dokumentave 98-ën, kur isha 18 vjeqë. Në ato momente filluam edhe të integrojmë më shumë si kombë në shtetin grek. Projekti i pari i kompanisë përfshiu fabrikimin dhe instalimin e qelikut me Komitetin Olimpik. Kompania ishte shumë aktive në atë kohë me përgatitjen e lojrave olimpike 2004 që po zhvilloheshin në Athinë. Duke forcuar vazhdimisht pozicionin dhe reputacionin e tyre në treg, kompania filloi të japë kontratat e saj të para me qeles në dorë për rinovimin e ndërtesave tregtare, restaurante dhe kafenesi dhe për ndërtimin e vilave individuale të banimit në Athinë. Në vitin 2010, Art Design Metal Construction nënshkron kontratën e saj të parë jashtë Greqisë dhe ndërmori projektet në Katar. Ky ishte hapi i parë i kompanisë drejt ndërkombëtarizimit. Kontrata e parë jashtë shtetit përfshinte Fit Out Works në aeroportin ndërkombëtar Hamad në Doha, Katar.
Ky hap shënoi edhe ngritjen e filialit të dytë dhe përfshinte shumë kontrata në të njëjtën fushë. Kontratat e para të mëdha që nisin me një stadium dhe vazhduan me punimet civile në sektorin e infrastrukturës. Stadiumi Al Sadd në Doha, Katar, përfshinte paketën e plotë të punimeve strukturore, si dhe inxhinieri, furnizim dhe instalim për punime të përshtatura. Kompania vazhdoi zhvillimin e mëtejshëm me një ekip në rritje të teknikëve të fortë evropian në ballë, duke bërë një ndryshim në treg dhe duke fituar një reputacion për një fuqi punëtore të kualifikuar, të aftë për të kryer detyrat të ndërlikuara. Si është zhvilluar Alberti pas punës së parë dhe sa ka pas mbështetje dhe përkrahje qoftë nga shteti grek, po edhe nga individ të caktuar? Me një herë pas punës të parë, që ishte në punës të dytë, se para ka qenë për qytetet e tjera të Greqisë, pasi zbrita në Athinë në punën e parë që ka qenë në fabrikën që sapo përmenda më parë, fillova të shikoja që ne shqiptarët mund të bëjmë edhe diçka më tepër, jo vetëm një punë tipike, një punë krau vetëm. Edhe aty fillova të mendoja që si mund ta shes atë punën time që bëj më mirë, si mund ta reklamoj dhe si mund bëjmë më i mirë tek ajo. Do të thënë të kualifikohem mbi atë që bëj. Edhe aty lindi ideja e të filluarit të bërë si përmarje, biznes, si mund ta quash, një grup njerëzish, që një company, si që i thonë anglisht, një grup njerëzish duke i managjuar, duke i ndërtuar hierarkin dhe duke filluar një challenge, një rrugë të re. Pikërisht aty kam patur shumë mbështetje nga disa persona, punëdhënës grek. Njëri nga ta është dhe Christos Kliabas, që ka qenë dhe mentori im, e kam dëgjuar, e kam parë, kam marrë disa nga vetit e mira që kishte dhe aty fillova të shtoj një urin, të shtoj diturin mbi atë që bëja si steel fabrication. Kontrata e parë në infrastrukturë dhe ura në Lusail, Katar, u dha në të njëjtën kohë. Kompania po ndërtonte lidhje të forta bashkëpunimi me aktorët kryesor në industrinë e ndërtimit, përfshirja në mega projekte dhe pika referimi botërore si Qatar Rail Metro Gold Line Metro dhe Mushrejb Development në 2014-ën do të thënë të faqen në historinë e suksesit të ADMC-s. Rritja u shoqrua me riemërtim dhe logo të re të kompanisë nga njëra anë, si dhe me përgjegjshmëri të lartë për të ofruar vazhdimisht të njëjtat vlera që do të prisnin klientët e rinj. Krimi një kompanie të burimeve njerëzore dhe rekrutimit në Tiranë në Shqipëri shënon modelin e arshëm të biznesit dhe praninë e tretë jashtë shtetit, duke u siguruar që kompania të kujdeset për njerëzit e saj në burim. Kontrata shtesë u dhanë në infrastrukturën hekurudhore në Katar. Përfshirja e paketave shtesë në metron hekurudhore të Katarit, linja e kuqe dhe metro e linjës së gjelbër në zonat e ngritura dhe nëntokësore. Krijimi i një dege të re të ngritur në Orlando, Florida, që operon në menaxhimin e pasurive të paluhajtshme dhe mirëmbajtjen e ndërtesave. Dhënja e kontratës së parë në Dubai, Emiratet e Bashkuara Arabe, duke shënuar përvojën tjetër në infrastrukturën hekurudhore me projektin Metro Road 2020 Expo Link. Me këtë u krijua një filial i ri. Zemra dhe shpirti i biznesit të ADMC-s është angazhimi i tyre i vazhdueshëm për zhvillim dhe ndryshim.
Me këtë ata shikojnë për parë të armen dhe të gjitha sfidat dhe mundësit që ajo do të ofrojë. Ata synojnë të bëhen një lider global në industrinë e ndërtimit të përkushtuar për të ofruar zgjidhjet më të mira të ndërtimit duke përmbushur sfidat e ekzekutimit, sigurisë dhe orarit. Pas zhvendosjes së Albertit nga Greqia për në Doha, cilët janë punët që i ka kryer dhe projektet me të cilat është marrë? Mbas asaj, në 2003-in jam shkëputur në Greqi, kam shkuar në Angli për një vit e gjysëm. Jam rikthyer përsëri në Greqi, pasi pash që aty ishte në fillimet e mia, aty duhet ta vazhdoja. Për efekt dokumentash duhet të bindeshim urdhrat dhe rregullave, siç kanë qenë, se siç janë dhe sot në çdo shtet janë. Ka protokolle, ka ligje, ka emigracione, ka procedura dhe respektova procedura dhe u riktheva në Greqi dhe nga rikthimi im në Greqi në 2004-ën, në mesin 2004-s aty kemi filluar firmën që sot i quhet ADMC, që do thot Art and Design Metal Construction. Rifillova përsëri në fabrikimin e hekurit, dritaret, fasadas, dyer automatike, struktura betoni, do me thënë pjesë të ndërtimit të ndryshme si subcontractor, si nën kontraktor të disa pjesëve të ndryshme. Edhe aty filluam të ngrihemi edhe më shumë, filluam të kualifikohemi, morëm inxhinierin e parë grek, që filluam në fillim të punonim bashkë, pastaj vazhduam më tutje, po ngriheshim edhe në infrastruktura, jo vetëm në ndërtesa, filluam të punonim për rrugë, a njëra nga to është dhe Attikiodos sot, është rruga kryesore që lidh Patrën me aeroportin e Athinës, që kalon në periferi të Athinës. Edhe duke u zhvilluar, do me thënë, me shumë punë, shumë përpjekje, shumë përgjësi, shumë përkushtim. Aty filluam të nga 5 punëtorë që ishim, më bërëm 14 deri në 15 vetat e parë, në 2009-ën filluam të tendurojmë edhe internationally, filluam në aeroportin e Dohës, aty filloi puna me kapitalizmi më i fortë, mund ta thosh, aty filloi të zhvillohesh një epokë re. Në të njëjtën kohë, në Katar me përgatitjen e vendit për të pritur një ngjarje të Kupës së Botës në 2022, ADMC-s i u dha paketa e punimeve strukturore në stadiumin Al Rayan, e ndjekur më vonë me pjesëmarrje në ndërtimin e një stadiumi tjetër, stadiumi Al Thumama. Krijimi i ri i filialit në Zelandën e Re në vitin 2017. Filiali i ri i ngritur në Rumani dhe shpërblimi i projektit të ri për ndërtimin e urës së autostradës në lumin Mures, pjesë e korridorit 4 pan-europian. Një filial i ri u krijuar në Poloni, i ndjekur nga dhënia e një projekti të ri për ndërtimin e 12 urave në autostradën S-19. Projekti është pjesë e itinerarit të propozuar nga Via Carpatia. Filiali i ri i ngritur në Cebu City, Filipine, duke filluar operacionet e kompanisë me pjesëmarrje në projektin Cebu Cordova Link Expressway. Në një midis gjithnjë e më të globalizuar, ADMC është e përkushtuar fuqishëm ndaj konsolidimit dhe zgjerimit ndërkombëtar si një element kyç në strategjinë e saj të rritjes dhe zhvillimit. Duke punuar në këtë drejtim, kompania ka marrë pjesë në disa projekte më të mëdha në botë gjatë 15 viteve të fundit. Ajo që ata besojnë janë vlerat e tyre. Suksesi i ADMC-s bazohet në vlerat të forta.
ishte fryma sipërmarrëse e Albert Lekës së bashku me kolegët e tij punëtor që ndihmuan për të marrë kontratat e parë të fituara me vështirësi. Mendja e hapur e punonjësve të tyre është ajo që ndihmuan për të mësuar dhe për të rritur ndërkombëtarisht. Besueshmëria dhe pasioni i ekipit të tyre janë ato që justifikuan besimin që klientët e tyre të parë u dhanë dhe ndihmuan të fitojnë kontratat të mëtejshme. Nuk ka munguar angazhimi i Albertit për të punësuar shqiptarët, po sa ishin të interesuar, kishte shumë aplikant. Pasi u vendosëm në Greqia për në Doha, në fillim të vitit 2010, aty pastaj ka qenë revolucioni pari i ADMC-s që shikojmë sot, Art and Design Metal Construction. Do me thënë, në Doha ka filluar ADMC-a të bëhet korporat, ka filluar të zgjeroj punëtorin, hierarkin, inxhinierët, sigurime teknike në site, në kantier. Pasi bërëm 2-3 kontrata në aeroportin e Dohës, Doha International, Hamad International Airport që është sot, që është njëri i dyti më i miri në globë, është 5-star airport. Në basa saj, filluam në infrastrukturë në qytetin e rritër Lusaili, pikërisht aty ku më deshën punëtori, aty fillova të hapja zyrën e parë në Tiranë dhe të punsoja shqiptarë. Të punsoja vlezër, motra, të jipja shanse më shumë një inxhinieri, një arkitekti shqiptarë, një punëtori thjeshtë. Edhe duke besuar se joti, DNA jote dhe patrioti jote është, prandaj quhet i jot. Edhe aty fillova të investoja kohë edhe energji që të sjellja sa më shumë njerëz që të punoheshin sa më shumë familje. Stafi i ADMC-s përbëhet nga profesionistë dhe personel mbështetës në fushat e ndërtimit, projektimit dhe inxhinierisë, burimeve njerëzore dhe pasurive të paluhajtshme. Ata inkurajojnë dhe kulturë të diversitetit dhe përfshirjes në të cilin çdo antar i ekipit mund të kontribuoj me ide kreative, të kërkoj sfida dhe të ketë mundësi të rritet. Fuqia punëtore e tyre e larmishme dhe gjithë përfshirëse e pozicionon kompanin drejt rritjes, rrit pranin e tyre në tregjet e ndryshme dhe ndihmon për të ndërtuar marrëdhënie të qëndrueshme me partnerët e tyre të industrisë dhe klientëve të tyre. Ekipi ADMC-s përqafon një kulturë bashkëpunimi dhe kënaqësie të klientit, e cila i shton vlerë biznesit dhe rrit cilësinë e punës së tyre në një treg shumë kërkues dhe vazhdimisht në zhvillim. Ata punojnë më mirë në ekipe të përbëra nga individ me prejardhje, aftësi dhe pasione të ndryshme, kështu që kultivojnë diversitet në zyrat e tyre dhe në faqet e tyre. Secili antar i ekipit të ADMC-s është zgjedhur me kujdes për aftësitë e tyre, personalitetet e tyre dhe për shkak se ato pasqyrojnë vlerat e tyre thelbësore, përkushtimin, punën në grup, përgjegjshmërinë, aftësinë pozitivitetin, pasionin, besnikrinë dhe kalimin e miljeve shtesë. Bashkëpunëtorët e rinj caktohen në ekipe me punonjës me përvojë dhe drejtues të përkushtuar. Ekipi ku ata mund të mësojnë dhe zhvillojnë aftësitë e tyre ndërsa janë të punësuar në kompani. Kujdes të veçantë u kushtohet punonjësve që operojnë faqet e tyre, të cilët testohen dhe trajnohen përpara se të fillojnë detyrat e tyre në vend. Shëndeti dhe siguria në vendin e punës për ADMC-s, parandalimi i rreziqeve është një element kyç dhe një kërkesë domosdoshme për garantimin e shëndetit dhe sigurisë së stafit dhe bashkëpunëtorëve të tyre. Në ADMC-s
janë të vetëdijshëm se punojnë në sektor që janë veçanërisht të ndjeshëm ndaj këtyre problemeve. Prandaj ata u kushtojnë një rëndësi shumë të madhe dhe të veçantë të parandalimit dhe kjo dëshmohet nga certifikatet e marra dhe nga ulja e dukshme e shkallës së aksidenteve të kompanisë. Ata janë të përkushtuar të përmirësojnë dhe identifikojnë vazhdimisht rrezikun gjatë krijimit dhe zbatimit të rregulloreve gjatë udhëzimeve për të reduktuar rrezikun në punë. Standardet e shëndetit dhe sigurisë së kompanisë janë të lidhura nga menaxhimi i lartë i stafit operativ në teren, duke e quar mesazhin në të gjitha nivelet. A ka ardhur koha për të kthyer në Shqipëri për të kontribuar në ngritjen dhe zhvillimin e vendit? Në vitin 2012-2013, që kur filluam në projektin e Lusailit në infrastrukturë, ka qenë dhe në Shqipëri pak situatë jo dhe këndshme për punëpunësimi dhe kishim goxha aplikantëm edhe në arrinim që ishin listat me qindra veta. Edhe aty filluam të kishim mbi 450 shqiptarët e parë që solëm në Doha. Mbas sprurjeve të para që u zhvilluan, shumicat e tyre shumë teknik të mirë, shumë të sakt, shumë punëtorë, shumë përkrahës, vetëm nga fakti që ishte firmë shqiptare, jepnin maksimumin e mundshëm. Edhe me të njëjtin njerëz jemi edhe sot, që jemi ngritur në 2500 punëtorë, pak a shumë në 7 vende që operojmë. Në bazë të këtyre themeleve, me shqiptarët, me besim tek EDMC-a, me shumë punë dhe këtu kemi arritur në 2500 punëtorë. Mbas Lusailit kemi filluar stadiumin handball, stadiumin mbyllur me 8000 vende, lojat të ndryshme olimpike. Mbas stadiumit firmosëm kontratën e parë me trenin 9 oktor në Doha, metron e Dohës, me 5 linja, të cilat 4 u zhvilluan, njëra është akoma ongoing, Red Line, Gold Line, Green Line, edhe Red Line Elevator. Dhe neve kemi, si firmë, kemi arritur të punësonim mbi 1200 veta, vetëm në të 4 linjat e Dohës. Plus në ato kohë kishin firmosur dhe 2 stadiume të FIFA-s për strukturën e betonit të stadiumeve. Në 2017-ën filluam morëm tenderin e parë mbas një kërkese nga Acciona dhe Gullermark. Filluam të u zhvendosëm një pjesë të punëtorëve, një pjesë të stafit u zhvendosëm në Dubai, këtu ku jemi dhe sot, për të marrë pjesë në një projekt që lidh një qytet të ri që do zhvillohet Expo 2020, po për arsye të Covid u shty Dubai në 2021-in. Edhe ajo është arsyeja që hapëm dhe branchin këtu në Dubai. Filluam edhe këtu po me njëtën metodologi, duke punuar me shqiptarë, me inxhinier shqiptarë, me arkitekt shqiptarë, me punëtorit fuqishme shqiptare që i falenderoj. Edhe mbas metros të Expo Link, kemi bërë dhe kemi një studio dizajnimi, të cilët dhe është një branch e kompanisë tonë. Kemi filluar të bëjmë interior design të gjithë stacioneve të Expos, nga Marina, Dubai Marina, deri në Expo, në qytetin e Expos. Prapë edhe aty duke punësuar shqiptarë, sodhëm një qift arkitekte nga Shqipëria, sodhëm arkitekte nga Italia, shqiptarnit nga Italia i zhvendosim këtu. Vazhduam në disa kontratat ndryshme në Dubai, në njëtën kohë filluam dhe në real estate në Amerikë,
edhe atje po ecim goxha, si mas klimës ekonomike që ka Amerika, në çdo 10 vjeçaret e veta dhe ka ato lëkundjet e veta, prap kemi qëndruar edhe kemi dhenë dhe ati goxha energjie dhe punë, dhe jemi shumë të lumtur. Dhe në Amerikë është kapitalizmi më i stabilizuar edhe është më i... është më i kopësitur, domethënë, dhe është më i pak risk se sa në zonat e tjera. Po gjithsesi, një përmbledhje të shkurtër është që gjithë këtë eksperiencën unë edhe gjithë bashkëpunëtorët, stafi jonë, supervizorët tonë, tani është koha të kthehemi në Shqipëri. Tani është koha që të shkojmë të ndërtojmë vendin tonë. Ka shumë njerëz që e thonë, edhe unë e kam thënë para ca vitesh, do kthehem në Shqipëri, do shkoj, do bëj, po është hap i madh, pasi kam 27 vjet që kam ikur nga Shqipëria. Tani është ora për të çuar mbrapsht atë që i kemi bërë Shqipërisë, për të çuar mbrapsht eksperiencën që kemi fituar, pasi jemi bijë shqiptar. Jemi bijë të asaj toke, duhet të shkojmë mbrapsht edhe të japim atë që mund të lëmë në vendin tonë. Edhe në fund, morëm edhe një mesazh për të gjithë bashkëadhëtarët tanë dhe teleshikuesit e radio-televizionit Alpse, televizioni i parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi. Atëherë, mesazhi që do duhet të përcjellja të gjithë bashkëadhëtarët, sa më shumë investim kohë, energjie edhe dashurie në vendin tonë. Është e vështirë për të ta besuar njëri se dhe unë që po flas vetë, nuk po flas nga zyra që kemi në Tiranë, po flasim nga Dubai. Por është koha, është ora, është momenti për të investuar gjithçka që kemi mësuar në vendin tonë. Absolutisht nuk është e lehtë. Nuk është fare lehtë, si që nuk ka qenë dhe lehtë kur kemi ikur, s'kemi gjetur në asnjë vend të shtruar gati, kështu që edhe në Shqipëri nuk është shtruar, nuk do të presim se është vendi jonë të jenë të gjitha gati. Neve do të shkojmë ta përgatisim për veten tonë dhe për plus për investitorët e huaj. Ju falenderoj, mbarësi, lumturi në familjet tuaja, edhe energji pozitive dhe hajde të kthehemi në Shqipëri bashkë. Faleminderit. Teleshikues të dashur, ky ishte portreti i shqiptarit të suksesshëm, kompanie të cilit po ndërton disa vende të botës. Zotri Albert Leka, kompanisë dhe bashkëpunëtorëve të tij, i urojmë shëndet e shumë suksese. E ne bashkë takohemi në një tjetër program të gjurmët, ku bashkarisht do të gjurmojmë për personalitetet të tjera të cilat me veprimtarinë e tij po lënë gjurmë në historinë e njerëzimit. Nga unë dhe i gjithë stafi dhe ekipa e gjurmët, mirëmbrëmje.